Gjykata e posaçme vendosi të dënoi me 6 muaj burg gjyqtarin e pezulluar të Kolegjit të Posaçëm të Apelimit Luan Daci. Gjyqtari i shkallës së dytë të Vettingut, i cili ka qenë pjesë e trupave që kanë dhënë vendime për përjashtimin e 10 gjyqtarëve dhe prokurorëve nga sistemi i drejtësisë, u shpall fajtor për akuzën e falsifikimit të dokumenteve. Daci nuk rrezikon të shkojë në qeli, pasi në përfundim gjykata vendosi të konvertojë dënimin me burg në 12 muaj shërbim prove. Unë nuk kam falsifikuar asnjë dokument të rjetën. Po pse ta bën pak e GJKO? Atë se di, atë nuk e di, atë do të gjykoj apel. Okej, faleminderit. Në arsyetimin e vendimit, gjyqtari Sander Simoni tha se Daci ka falsifikuar kërkesën mes të cilës ka aplikuar për të qenë pjesë e KPA në vitin 2017, pasi nuk ka deklaruar se kishte një masë disiplinore largim nga detyra. Kjo masë e KLD-së kishte larguar Dacin nga detyra e gjyqtarit të Tiranës në vitin 1997. Gjyqtari Simoni argumentoi se kërkesa e aplikimit të pandehurit ishte akt që i garantoi atij nisjen e detyrës në KPA dhe si e till konsiderohej si dokument. Mendojmë se nuk jemi përpara një dokumenti. Ky është një precedent shumë i rrezikshëm, nuk është vetëm çështje Luanit, sepse i hap rrugë një praktike shumë të keqe në raport me praktikën për falsifikimin e dokumentacionit në Shqipëri. Hetimi nga SPAK dhe gjykimi i Dacit nuk cënoi asnjë nga vendimet e marra prej tij në Kolegjin e Posaçëm të Apelimit. Ndërkohë që vendimi i fajësisë, ndonse nuk është i formës së prerë, pritet të përdoret si argument në paditë ngritura në Strasburg nga gjyqtari prokuror të shkarkuar nga Vettingu.